Pasi që dje vdiqen dy fëmijë për shkak të gripit dhe të burgosurit, sot me reagim ka dalur Lëvizja Besa. Në reagim thuhet se ditëve të fundit opinioni u trondit nga humbja e jetës së dy fëmijëve nga gripi, njëri 3 vjeç nga Gostivari dhe tjetri 4 vjeç nga Korçova. Ndërkohë, dy të burgosur në afat prej 24 orëve vdiqen pasi që ishin transferuar për trajtim mjekësor në klinikat e Shkupit. Lëvizja Besa u shpreh ngushëllime të sinqerta familjeve dhe me këtë rast kërkon angazhimin e institucioneve për zbardhjen e rasteve dhe për caktimin e përgjegjësisë, kur kemi parasysh se institucionet shtetërore janë në gjumë lidhur me këto raste të dhimbshme, thuhet në reagimin e Lëvizjes Besa. Mëtej në reagim thuhet Lëvizja Besa dënon ashpër institucionet shtetërore, të cilat në vend se të kryen detyrat e tyre me përgjegjësi më të lartë në shërbim të qytetarëve, ata nuk japin llogari publike për rastet e këtilla, thuhet në reagimin e Lëvizjes Besa.